Lërimet tona të panumër të shofshin për Allahun dhul Gjelal, edhe salatet e selamet tona të shumë të shofshin bi më të zedhurin e njerëzimit, Muhammedin alayhi salam, familjen e tij të pastër, shokët e tij të ndershëm dhe mbi gjithë ata që i ndjekun rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër dhe motra, vazhdojmë të shoqërohemi me dashurinë ndaj pejgamberit alayhi salam, ajo pa të cilën nuk realizohet ëmbëlsia e imanit, ajo e cila kemi thonë se është domosdoshmëri që ta përjeton një herë çdo musliman e muslimane. E nëse ajo përjetohet bi idhnillah një herë, kemi thonë se shpresojmë tek Allahu Xhelashanu që ajo të na mban edhe inshallah të dalim nga kjo botë me te. Ai që vërtet i mundsohet një gjë e tillë, padyshim se do të jetë prej njerëzve shumë fatlum, edhe do të jetë bi idhnillah prej atyre që inshallah do të meriton ato premtime që Allahu Xhelashanu po edhe pejgamberi alajhissalam na kanë njoftuar për to, kur fjala e asaj se çka na pret pra pas kësaj bote. Nuk ka dyshim se dashuria ndaj pejgamberit alayhis salam është pra edhe obligim sheriatik e që kemi fol pak a shumë edhe sa e sa prej ajeteve kuranore kështu me radhë që flasin për një gjë të tillë, po edhe hadithe të shumta po në të njëjtën kohë për këtë neve na flet edhe vet mendja jonë edhe logjika jonë. Kushdo që vërtet është marr pak me njohjen, me studimin e personalitetit Muhammed alayhis salam, edhe madje siç e dimë edhe sa prej pabesimtarve kur kanë lexuar dhe kanë qenë mashkurt të lirë mashkurt nga aspekti i paragjykimeve, e dimë se kanë ardhur në përfundim edhe e kanë respektuar këtë njeri, madje edhe e kanë llogaritur si njeriun më mendikim në historinë e njerëzimit, siç e dimë edhe në këtë kohë bashkohore, siç është Michael Harty me librin e tij 100 njerëz më mendikim në historinë e njerëzimit. Pra aspekti i respektimit të Muhammed alayhis salam, nëse vërtet njeriu vetëm e respekton logjikën e tij, mendjen e tij të shëndosh, domosdoshmërisht do të vjen në këtë përfundim përderisa kemi të bëjmë pra me një njeri që Allahu xhaleshanu pra e ka bërë sebeb në një mënyrë që njerëzit të dalin nga terri në dritë, njerëzit ta njohin të drejtën nga e padrejta, njerëzit të lirohen pra nga zullumi, edhe të dalin në drejtësi, të lirohen nga adhurimi i robërve në adhurim të Zotit të robërve. I ka bërë, pra, ky njeri është bërë sebeb që njerëzimi vërtet me e ditë një herë për gjithmonë se çka do të thonë mëshirë edhe rahmet, e të cilën e dimë se Allahu jo rastisht e përshkruan se wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, nuk të kemi dërguar pos mëshirë, rahmet për botrat mbar, për krijesat mbar. E sa e sa prej argumenteve që flasin që vërtet njeriu kur i mendon këtë këto, po edhe kur mendon për karakterin edhe sjelljen e tij, kur e sheh butësinë e tij, kur e sheh afërsinë e tij, kur e sheh atë se çfarë ka qenë, jo vetëm me dashamirët e tij, jo vetëm me muslimanët, jo vetëm me familjen e ngushtë, jo me sahabët e tij, po madje edhe me ata që kanë qenë fare prej muslimanëve, edhe me të krishterë, edhe me jehudi, edhe me mushrikët e Mekës, edhe me dinë që ka pasur në fillim kështu me radhë. Krejt këto kur njeriu i shiqon vërtet, nuk ka dyshim se vjen në atë përfundim që ka përfunduar edhe Aisha radhiyallahu anha. Wa kana khuluquhu al-Qur'an, ka qenë ahlak, karakter i pejgamberit alajhissalam ka qenë Kur'ani. Lexon Kur'anin, shihne Kur'anin që është mes dy kapakëve me fjalë, do ta gjeni Kur'an të gjallë i cili lëviz në dy këmbë, e që ka qenë Muhammed alajhissalam. Jo rastisht edhe Allahu si e di më për shumë, wa innaka la'ala khuluqin adhim, vërtet ti je në piedestal të moralit, në piedestal të Kur'anit. Wa ma inma bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq, nuk jam dërguar për tjetër, thot pejgamberi alajhissalam, posti përsosi pra piedestalet e moralit, cilësitë e moralit më shkurt edhe këto. Këto këto aspekte njëri nëse pak lexon për të, padyshim se do të vjen në përfundim edhe do ta don këtë njeri. Do ta don edhe nëse është jo nga muslimanët, e mos flasim për fjala për muslimanët. E që postë të tjerave, ajo që kemi folë më herët, edhe që këtë këto shembuj, këto gjëra, e ajetet e shumëta, hadithet e shumëta, i kanë sjellë për gjeneratën e parë, deri në atë shkallë sot që vërtet, ta dojnë pejgamberin e Zotit më shumë se gjithë shka tjetër. Edhe në momentet kur ndoshta vërtet nuk e kanë kuptu edhe kanë qenë të sprovun, që ndoshta veten me e dashtë një herë, më shumë se sa edhe vetë pejgamberi i Zotit që shka qenë Omeri, që ka thonë po valla ja Rasulullah, du më shumë se gjithë shka tjetër, edhe se babën, edhe se nanën, edhe se bashkëshortin, edhe se evlatin, veç jo sa veten.
E për jamë nësëm jate, ja, laja o mërë, thot, do, deri sa mos jemë dhe me i dorë, për atë edhe në këtë moment, kur e kupton se ka qenë qashtë e kuptimit, por ata kur e kanë kuptu, kur e kanë dëgju argumentin, ata s'kanë thonë si kur se në nëltë nohullum, po kanë thonë se mena o atana, dëgjum edhe në unë nështrum. Edhe në këtë moment, Omer Adana thot, po, valla, ja, Rasulullah, për këti momenti, thot, mi jemë i dorë, dhe sësa vetja e ime. Për atë edhe kanë qenë gjendje me sakrifiku, kanë qenë gjendje, këtë ata shembu që kemi marë maherët e që edhe sa të tjerë në mbesin, dështë me i lexuam ju këty literaturës inshallah kështu me radh. Pas këtë këtyre, po më duket nuk është rast tash, më lejoni që ndashta edhe pse po gutna pak, po mundohem. Është e udhës që në të njëjtën kohë kjo dashuri që kemi fol për të që sa xhuma. Duhet në të njëjtën kohë për pas që është ndjenjë e që fillimisht pas njohjes edhe kuptimit, po ajo shndrohet në ndjenjë, në zemër, në shpirt, në lojë tonën, edhe është ndjenja jona, edhe që ajo shprehet po fillimisht me aspektin e ndjenjave. Por çështja e ndjenjave, nëse nuk kalon më shkurt pra edhe në vepër, nëse ajo nuk kalon në karakter, nëse ajo pra nuk shprehet me praktikën tonë, atëherë e vërtet ajo ka mundësi me qenë nganjëherë edhe një ndjenjë e cila na mashtron. Dhe prandaj është e domosdoshme secilin nga ne që pas krejt kësaj me ardhë deri te ajo që është obligimi tjetër tash ndaj që e kemi ndaj pejgamberit alislam, e që është pasimi i pejgamberit alislam. Me e pasu pejgamberin alislam në porositë e tij, në hadithe që na ka porositë, në sunetin, në praktikën, në atë që ka vepruar dhe ka punuar, edhe në porositë e tij të drejtë për drejta, pra përmes haditheve, përmes karakterit të tij, përmes sjelljes së tij, përmes aprovimeve që i ka bërë kur ka vepruar dikush nga sahabët, apo edhe përmes të jo aprovimeve që po ndonjëherë ka gabuar dikush prej sahabëve, edhe i ka thonë se jo, këtë s'bën me bër. Kjo është e ndalunë me fjalë, pej kësaj duhet të lirohen ju si njerëz e si shoqëri, si njerëzim barë, edhe prandaj edhe këte e kanë bërë sahabët. Këte duhet me bërë edhe ne e kemi të gjallë pejgamberin alislam për mes sunetit të ti, për mes hadithit të ti, për mes asaj që ka doshtë Allah Gjereshanu, nuk e kalon këtë ymet, pa zët e dijes edhe ilmit e që ne e kanë rujt edhe ne e kanë trashigu, pra edhe sunetin edhe hadithin e pejgamberit alislam, e cili është vërtet domosdoshmëri e që vërtet pra pasimi i tij siç e dim është farz, është obligim. Kul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Thuaj ti Muhammed, nëse ju pretendoni se e doni Allahun xhaleshanu, atëherë pasoni mua do t'ju dën Allahu juve. Pasoni mua, do të pasimi i pejgamberit alislam, ndjekja e tij, me një fjalë, zbatimi i sunetit pejgamberit alislam, zbatimi i asaj që ka porosit Allahun Kur'an, që ka porosit pejgamberin alislam, është farz vëllezër dhe motra. Edhe në këtë nuk duhet më luhat askush, edhe pse e dim se kohëve të fundit është ka i herë, po ndëgjojmë disa fjalë, disa çndrime të çoroditta ndoshta edhe pe ndonjë muslimani, bovaki edhe pe ndonjë hoxhe. E që vërtet ju kisha thirrë që në këtë aspekt të lexojmë pak më shumë, të konsultohemi me hoxhallarë, me dietar, e mos veprojmë vetëm me hamendje, sepse vërtet pra është çështje që është decisive në bazë të Kur'anit dhe të Sunetit pejgamberit alislam. Çështja tjetër, padosht mos zot, është në të njëjtën kohë se obligimi e kemi me lavdru dhe me mbrojt pejgamberin alislam. O, pa dyshim se ajo është i mbrojtur për Allahu xhaleshanu. Edhe ai nuk ka nevojë për lavdrimin e njerëzve se është i lavdruar nga Allahu xhaleshanu. Vet emri i tyr i ti Muhammed është i nxjerrur prej hamdit, prej falënderimit, prej asaj se është i lavdruar. Por megjithatë, kushdo që diken e den, e don, kur fjalë edhe për njerëzit e thjeshtë, edhe mos flasim për pejgamberin alayhissalam, atëherë padyshim se neve jemi ata që domosdoshmërisht e lavdrojmë përmes salavateve, përmes domthon asaj që vërtet kur dikush don edhe mundohet edhe në këtë kohë, kur argumentet janë të pakontestueshme për aspektin e paqes që ai ka mbjell, për aspektin e dashurisë mes njerëzve, për atë do se sa ka qenë tolerant nga të gjithëve, sot mundohet dikush me paraqitë se ka qenë një dhunë shumë e kafir në dhunën e gjëra këtë të cilat e dim se jo pak prej zërave të këtil, dashakeq të cilet vërtet fare nuk e njohin pejgamberin alayhissalam, ose e njohin por nga urrejtja e këtij dini dhe këtij islami, nga urrejtja e asaj se vërtet për çdo ditë po dëshmohet se është feja e cila më shumë ti po përhapet së në botë, me gjithë luftimin e saj, e i bën që vërtet ndoshta edhe të thurrin, edhe shkrime, edhe libra e gjëra këto të cilat po them se vërtet i zhdasht na me e bërë të kundërtën e kësaj, e që besoj se inshallah mundohemi së cilë prej nesh. Po në të njëjtën kohë, pe obligive ndaj pejgamberit alayhissalam e kem që me e dasht atë që e ka dasht pejgamberi alayhissalam.
me dasht atë që e ka dasht pejgamberi alayhis salam. Pos tjerave kura fjala nga njerëzit e dim se po, është fjala për ehli bejtin mas pari, familjen e pejgamberit alayhis salam, atë për cilën na për çdo ditë në salavatet tona, për çdo ditë pra kur këndojmë salavat edhe lutemi për pejgamberin alayhis salam, lutemi edhe wa alihi wa sahbihi ajmain. Domo edhe për dohat familjen e tij ehli bejtin, e që vërtet është vajib obligim për çdo musliman e muslimane dashuria ndaj ehli bejtin, ndaj familjes pejgamberit alayhis salam, këtë cilën ndoshta për fat të keq vërtet na pak flasin për te. Po në të njëhe, po është interesant që pejgamberi sa më ka porosit në atë hadithin që na edimi njërin në rivajet, po tjetrin që është jo i shkallës më të ullë, po ndoshta më i forë si mas disa muhadithinve, e që pejgamberi sa më ka porosit të rek të fiku ma in të mesek të mbihi ma alen të dillu ebeda kitab Allahi wa sunneti, ju kam lën juve dy gjëra, për dhe i sa të ju përmbaheni atyre nuk do të jeni të humbur kur, ato janë Kurani edhe suneti im. Ky rivajet, ky transmetim është shumë i mirë njohur, besoj se të gjithë tek ne. Po është rivajeti tjetër që thotë të rektu fikum, ju kam lënë juve dy gjera, për deri sa t'ju përbahen atyre kur nuk do t'jeni të humbur. Thotë, kitab Allahi wa itrati ehle bejti, wa itre edhe që thotë edhe familjen ti me ehli bejtin, kush i përmbahet ehli bejtit, kush i përmbahet njërë të vërtet e jo si që bëjnë, disa të humbur e kështu me radhë, pa dyshim se birnja do tjetë prej të shpëtuarve e do tjetë në rrugën. Këtë rivajet për fatë keshë, pak e njohëm, pak e flasim, ndoshtë edhe në hoxalartë jemi fajtuar për këte. Po në të njëjtën kohë, duhet me qenë ata cilët e dojmi ummetin e Muhammed a.s. sepse vërtet e ka dashtë pa mas. Edhe nëse ne nuk e dojmi ummetin, po jemi më shkurt pra njerëz që vetëm në aspektin lokal veprojmë, edhe mendojmë, edhe dojmë, atër gjithmonë do të jesim të vegjël. Edhe në këtë për fat të keq, jo pak zëra po na thrasin, ne më mbet të vegjël. Por ne jemi shumë më të mëdhej vëllezër. Ky ummet është shumë i madh. Ky ummet ngërthen në vetë edhe atë popull e kultura të ndryshme, por përmban një qytetrim të vetëm, që është qytetrimi islam. Po kultura kemi të ndryshme dhe s'ka asnjë të keqe. Edhe se cili popull edhe kam duhet të arruan edhe duhet të jetë vërtet, kam gulës për aspektin e kulturës e vetë, traditës e kështu me radhë. Edhe po na mburemi me traditën dhe kulturën tonë shqiptare edhe kombëtare e kështu me radhë. Por në të njëjtën kohë, kur nuk harrojmë se jemi pjesë e një ummeti madhështor, një ummeti që vërtet pra ka bërë çuditëra të kalueshmen bi idhnillah, edhe pse ka psuar ndoshta këto 200 vitet fundit, një lloj dekadence, po ja po don Zoti Gjeleshanu e këto 3-4 vitet fundit, të gjithë jemi dëshmitar se ky ummet po e merr veten, dita ditës po i kthehet vetes, dita ditës po e përtrin vet veten bi idhnillah. Dita ditës po e dëshmon atë që vërtet edhe ka premtuar edhe ka njoftuar pejgamberin e sëmse, po prap do të rikthehet ky ummet edhe me rëmjet edhe me baticat e zbaticat që i ndodhin në historinë e vet. Prandaj edhe jo rastësisht duke e pas parasysh dhe duke mendu për neve që jemi ty në generatave, pejgamberi sa si që din na ka quajt se ne jemi mashkut, pra vlezrit e ti, a sahabet i ka quajt si shok ti, po ka thonë vlezrit mi janë që ata që kanë me ardhë ma vona, e që për ta është përmalu pejgamberi sa, e që thëtë sum kanë pakur po kanë me mbesu, e për ta thëtë jënë përmalu një rast kërin njëftën sahabet. Po në të njëjtën kohë, ju e dini se çdo pejgamberi Allahu te rahmeh ja ka mundsuar një dua të veçantë në gjithë sa kanë qenë gjallë, e që vërtet Allahu më ju përgjigj. Pejgamberi alayhis salam e ka rezervuar këtë. Jo në këtë botë sa ka qenë, po e ka rezervuar këtë për ditën e gjykimit, thot po e rezervoj që shefati më mundsu mu për ummetin tim. E shefati i tij siç e dim, ku më qenë ai që bën la sa prej muslimanëve e muslimaneve që do të dënohen në zjarr për kohë caktuar, po duke e pas imanin inshallah, por për gabime, lëshime, mëkate të shumta. Do të bëhet shefati pejgamberit sa më sebeb që Allahu do xhereshanu do t'i nxjerr inshallah nga zjarri e do t'i vendos prapë në xhenetet e tij. Inshallah Allahu xhereshanu na bën pe atyre që vërtet pra ta njohim se çka është dashuria ndaj pejgamberit sa më, ta njohim për katsin ton, ta njohim pra të drejtën që kemi ndaj ummetit, të dim të mendojmë pra për këtë ummet, gjashëm çu shka mendu pejgamberi sa më, të dim edhe të ndim, të bashkëndim edhe të mirat, edhe të këqijat e këtij ummeti, edhe fatkeqësitë që ndodhin, po nuk guxojmë kurseci me qenë të pavëmendshëm, edhe kur ne flasim, edhe kur lutemi, kur na flasim për Palestinën, kur flasim për dhat muslimanët anë kënd, ti janë marr e sa dhe, atje në Kinta që dim se çfarë dhunë ndodh. Vërtet disa, po kush jemi ne
na flasin dhe thonë, kush jemi ne tash me ndikue me këte, me ate, s'kena s'ka mu marrë, na i kena probleme tona, është mas e vërtej që po kemi të bolë probleme, por me gjitha the, kura fjala e aspektit përkatsis, kura fjala të doaja, të ndjenja, edhe këte dojnë me na i mohu, edhe këte do të ashuajmë, jo për kundrazi, unë mendoj se vërtet është domos dëshmëri edhe duhet mos të ndalim, po të flasim, të tregojmë, nëse po ku bile të flasim dhe të tregojmë se ku jemi dhe shka jemi, nuk po themi se na mund të bëjmë shudira, po nuk po themi se po mund asë problemet tona me i zjedhë, por spaku lutja e dim se është ajo që vërtet nuk ishtë dashtë me qenë kopratës asë një prej muslimanëve dhe muslimanëve, pra ndaj edhe duhet me bashkëndi me umetin, duhet me bashkëndi me të mirat e ti, po edhe me vështërsit e telashet, pa të cilat për fat të kesh nuk jemi sot anë e këndë botës. Inshallah Allah xhiran na uzon na bën për atyre që pra me kuptu si duhet këtë dashuri edhe me e zbatu edhe në praktik e jo vetëm çështje e ndjenjes edhe zemrës. E kulu qauli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum fastaghfiruhu innahu samiu.